se kjo është shumë keqardhje permanente. Kjo është keqardhje permanente, më Luli është temë, unë vjen keq realisht. Është një personazh pa asnjë lloj vazhdegje. Ky gjenien sigur këndon, po është vetë shkretit të dorë kërë. Gjenien sigur këndon, i ku këshidhe Europës në zjedi. Rena e dytë mullot parën, futja Renën, sa ta mërët vesh Rena, dilë ke Rena tjetër. Pas ta e umor vesh, dilë ke tjetër, dhe njëzit... Nuk zjedhim shumë se 2-3 minuta në rabës.